Sot është një ditë e rëndësishme për Shqipërinë dhe shqiptarët. Është dita kur pas 2 vitesh betejë të opozitës, procesi i dekriminalizimit po jep frytet e para. Në veçanti me një nga simbolët e kriminalizimit të shtetit, që është Elvis Roshi. E mbani mend besoj se si përqeshte dhe tallej me opozitën, me dekriminalizimin në rastin e Elvis Roshit. Sot nuk besoj se qesh, sepse i kemi treguar vendin atij dhe Elvis Roshit. E kam mbritur unë si shqetësim për të formuar aksionin politik. Nuk është çështje fundit, s'ka qenë asnjë çështje fundit. Shqetësimi i grupit parlamentar ka të bëjë me faktin që kemi përballë një qeveri të korruptuar dhe të inkriminuar, e cila nuk ka vullnet të organizojë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Dhe se në funksion të kësaj ka sabotuar reformën zgjedhore dhe po ndërton një rrjet aleance me krimin, në funksion të cilës shpëton Klement Balili, lirohet Lul Berisha, përgatitet një amnisti për të shpërtuar Armando Prengën, trafikantët dhe shitblerësit e votës, të cilët janë në hetim. Kjo është përballje. Shumica e shqiptarëve, të cilët sot vuajnë keq qeverisjen, korrupsionin, krimin, drogën, për shkak mungesës së zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, dhe këtë tha grupi sot, kjo është nëna e këqijave, mungesa e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, dhe një grup pushtetarësh, një pakicë pushtetarësh, një blok njerëzish që kanë përfituar dhe janë majmur pikrisht përmes krimit, korrupsionit, drogës dhe mungesës së zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Jam i prirur të mirë kuptoj rrethanat që ka shpalosur zoti Tahiri, po kjo është çështje që e gjykoj unë, këtë e gjykojnë institucionet. Qendrimi politik i Partisë Demokratike dhe imi personalisht është zbatimi plot i ligjit për dekriminalizimin.